Qite ujin që aty, lage. Brikena, rregullo mikrofonin. E la kështu? Lage krejt, krejt komplet lage, Mateo. Si me la. A po kupton, lage, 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 lage. Lage krejt komplet. Edhe shtrydhe tash atë mrena. Okej? Mbrojta ushqimin. Në rregull. Të tash ta vety surrat. Këtë e qet këto. Edhe të në me ata, Këtu. Po. Mjafton. Sa djetë? Që t'ja dhe pak. Basta. Okej? Këtë tash kështu si që është. Po. Këtë tash ke faqe gjithë fytyrën. Po. Edhe këuna, komplet. Produktet për përgatitjen e lëkurës, kujdesi i fytyrës para make-upit. Atëherë, Së pari, fillojmë me shpjegoj konturën shpjegoj. për sy. Që të rinj make-up gjatë, edhe të duket kështu sikur fytyra me shkëlqim, shumë rëndësi, nuk ka produktet e make-upit, po ka para përgatitja. Para përgatitja, okay. Primer quhet, sepse është përpara e përpara Tash të shpjegoj një sen, kur të qet ato, për me Di qitë pastaj të mirë, bësh kështu. do të m'ja bo qështë të qëre. Qështë. Yes. A më shumë e Po thash- shtyp, shumë, kështu. Tash ta hapja je. Tash. Edhe është një lloj hap. Flet bravo. Veç nuk dush m'ja zonë dritën vetës, se nuk sheh mirë, kështu që dritën nuk ban kur m'ja Pa zonë. tjetër, zemër një pa tjetër. Gjithmonë të shtyp shumë, se unë nuk më vend fytyra, qash. Po.